Kur njerëzimi vdes. Kjo botë nuk po vdes nga vetë vdekja, por nga një sëmundje më e thellë dhe më e tmerrshme, çnjerëzimi. Kur ne I heqim tjetrin nga lista e njerëzve, kur e shohim vetëm si armik, si objekt, si kafsh, atëherë rruga drejt vdekjes është e pashmangshme. Dhe këtë e kemi parë e po e shohim në çdo cep të globit, palestinezët që vuajnë në ngjakderdhje të vazhdueshme, mijëra jetë të shkatëruara në Kongo, urdhrat mizor në Xinjiang të Kinës, gjenocidi që vazhdon në Kashmir, dhimbja e Armenisë. E listës nuk I dihet fundi. Historia përsëritet me një trishtim të tmerrshëm. Po njësoj si Hitleri dikur I quante hebrejt jo njerëz, kësaj here një tjetër përbindësh po përpiqet të zhduk njerëzimin e palestinezëve duke I hequr nga lista e njerëzve, duke I trajtuar si të pavlerë, si të tjerë. Si armik që meritojnë vdekje. Dhe ne heshtim. Heshtja që thyen shpirtin dhe shkatëron shpresën. Kjo botë po vdes çdo ditë, jo për shkak të sëmundjes apo natyrës, por për shkak të urrejtjes së pakufi, për egoizmit, për dëshirën e verbër për të zotëruar atë që ka tjetri. Ne, si njerëz, kemi dështuar. Dështuam kur nuk I mësuam të rinjve tanë se çfarë do të thotë dashuri, dhe në vend të saj u mbollëm farat e smirës, xhelozisë dhe urrejtjes. A mund të jetë më tragjike se fakti që në vitin 2025, fëmijët në pjesë të tjera të botës, në Kongo, në Palestinë, në Kashmir, po vdesin nga uria, dhuna dhe mungesa e drejtësisë. Ndërsa fëmijët në vende të tjera të botës jetojnë në rehati? Ne po bëhemi spektator të këtij skenari mizor dhe më e keqja, po ndjejmë gëzim kur shohim të tjerët në luftë, duke u përballur me tmerrin, sepse kjo na bën të ndihemi më mirë për veten tonë. Kjo është e turpshme. Shpresojmë që Zoti, krijuesi I gjithësisë, t'ju falë, pasi unë nuk mundem. Duart tona janë të lyera me gjak fëmijësh të pafajshëm, të vrarë nga mosveprimi ynë, nga heshtja jonë e përgjakshme. Ne nuk mund të falim, sepse nuk bëm asgjë. Nuk ngritëm zërin për palestinezët, kongolezët, urgut në Kinë, fëmijët e Kashmirit dhe viktimat e Armenisë. Shpresoj që Zoti, krijuesi I gjithësisë, t'ju falë, sepse unë nuk mundem. Kjo është tragjedia më e madhe e kohës sonë, humbja e njerëzimit, humbja e shpirtit, humbja e ndjeshmërisë. Ndërgjegjia duhet të zgjohet. Nuk mund të jemi më thjesht shikues në spektaklin e mizorisë. Duhet të reagojmë, të ngrihemi, të kërkojmë drejtësi, të tregojmë dashuri dhe solidaritet për ata që vuajnë. Nëse ne heshtim, nëse ne injorojmë, atëherë jemi bashkëfajtor. Lexuesi I dashur, mos e lër këtë mesazh të kalojë pa u ndjerë në zemrën tënde. Lër dhimbjen të hyjë, le të zgjojë nga apatia, sepse vetëm kur ndjejmë thellë, mund të bëjmë ndryshim. Kjo botë ka nevojë për ne, për njerëz me zemra të mëdha, që nuk tremben të ngrihen për të mbrojtur të pafajshmit, për të mbrojtur njerëzimin. Sepse në fund ne jemi vetëm njerëz, dhe nëse nuk ngrihemi për tjetrin, atëherë as ne nuk do të kemi shpëtim. Zgjohu. Reago. Bëhu ndryshimi që kjo botë ka kaq shumë nevojë.